Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe. Tragjike në Gjakovë, shkrumbohet banesa, humb jetën 11 vjeçarja. Një ngjarje rëndë ka ndodhur në orët e para të së hënës. Një vajzë 11 vjeçare ka vdekur si pasojë një zjarri në një banesë në rrugën Yll Morina në Gjakovë. Lajmin e ka konfirmuar zëdhënësi policisë për rajonin e Gjakovës, Sheremet Elezaj. Ai njoftoi se rasti është iniciuar si hetim i vdekjes dhe zjarrvënie, ndërsa trupi pa jetë i viktimës është dërguar për obduksion në Institutin e Mjekësisë Ligjore. Më datë 26/2022, rreth orës 1:37 të mëngjesit, stacioni Policor-Gjakovë ka pranuar informat për një zjarr që kishte përfshirë një banesë në rrugën Yll Morina në Gjakovë. Patrulla policore ka konfirmuar zjarrin ku ishte duke u djegur një banesë në një blok banesor. Zjarrfikësit kanë dalë në vendin e ngjarjes dhe është bërë evakuim banorëve. Në banesën në fjalë, pas shuarjes së zjarrit, është gjendur trupi i viktimës femër kosovare, lindur në vitin 2011, për të cilën ekipi mjekësor ka konstatuar vdekjen e saj. Njësitet relevante të policisë kanë dalë në vendin e ngjarjes, si dhe është njoftuar prokurori i shtetit, me rekomandimin e të cilit është iniciuar rasti hetimi vdekjes dhe zjarrvënie. Trupi pa jetë dërgohet në Institutin e Mjekësisë Ligjore për obduksion, thuhet në njoftimin e policisë.